çka është ai, çka ka bërë diçka, çka të rrisi ka sjella në kontorën e Shqipërisë që ka arritë të ky sukses. Ne dim se në të kalumen Shqipëria gjithmonë ka pas pjesë më të madhe së lektorëve italian, sepse po, e dim lidhen ndërlidhen e tyre me Italinë. Shkollën e po, me lidhen e tyre italian. Që është normale ajo, është logjike, arsyeja është sepse trajnerat italian që kanë dalë nga Coverciano janë trajnerat më cilësorë në botë, domethënë, edhe kështu që nuk është ndonjë keqje. Mirë po, gjithmonë ata në kombëtare kanë kultivuar të njëjtën strategji, domethënë, të njëjtën filozofi, domethënë. Një stil lojës do thot ku primore është sepse përpara po flas. Mbrojtja. Filozofia italiane ka qenë dy filozofi. Kanë dominuar atë kohë, domethënë. Italiane dhe holandeze. Po. Ajo italiane ka qenë gjithmonë. Primore është un mos marr gol, pastaj shënoj. Ndërsa ajo holandeze ka qenë primore un duhet të shënoj gol, pastaj më mbroj. Do thot kjo ka qenë dallim i madh. Kjo pjesa filozofia italiane e italiane atër normal lidhë direkt me atë pjesën shumë taktike, me punë shumë taktike, me detyra shumë taktike, edhe në atë formë edhe De Biasi, pavarësisht që De Biasi ka kur sukses, mi po me strategji, ka orë pastaj edhe Panucci po ashtu njëjtë, edhe De Rea do dhënë një trener me shumë civit pasën, por me një ide, me një filozofi tillë, do dhënë gjithmonë njëjtë. Edhe ka trashëguat. Gjithmonë, po, është trashëguat, gjithmonë pastaj kombëtarja e Shqipërisë ka mbetë një nivel. Ashtu. Do të thonë, nuk kanë shkuar gjonat para se s'kan pas guxim ata me dalë jashtë asaj, edhe me shqiu në mënyrë pak më kreative, me qenë më ambicioz, me qenë më kreativ në përzjet e tyre. E këtu tash vim te Silvinho i cili këtu është ai dallimi që është bë. Silvinho një trajner brazilian i cili unë e di prej përvojës, e di edhe prej shkollimit, e di edhe gjithë ato, se cili trajner. Shumë domethënë trajner çfarë roli ka luajtur, ku ka lu, qa ka lu, edhe qëfa natyre ka si lejtar. Për njërën se si shëgjera si trener. Oshtë e pa mund dhe pastaj e si trener mund s'mi implementu atë natyre që e ka pas. Oshtë e pa shmangshme. Kjo di ta shjet me Silvinën. Dhe e lejtar, ka lu në Barcelona, në Arsenal, po. Alamet lejtar, dhe më thonë. Brazilian, edhe ka ardh, edhe e ka ndru. Edhe sistemin, se gjithë mund ka lu me 3-5, dhe më thonë një sistem. Sistem, tim, edhe interi lun me 3, prej kontes, po shumë i sukseshëm. Po, sistemi me 3, tek Shqipëria, do thot, ka qenë sistem i cungum, një performe që ka qenë i mangët, ka qenë i kufizum, për atë arsye dhe gjithmonë ka metë ato, një nivel. Kështu që kë, ka ndryshu. Kë, inovacioni tina që është, që do të më përshenë që ka dalë, që është moshtë kjo që e thete. Ka po të doku diçka që të ne nuk e kemi po. Po. Ka po të asonin diçka që tjetë nuk e kam po. Ka po të në dim bajrami diçka, ka po të mita i djali ri i cili diçka... 20 vjeqar. Ka po, po. Dhe dhëtë, ka po shumë elemente ka shti. Qka e në ato elemente? Elemente kreativitetit, fantazis, ka fut diso elemente masulmuse, mirë po disciplina taktike, mbrojtje ka qenë perfekte. Do të kanë qenë të pa gabushëm, ne shohëm ne Arlinda e që është këthuj për një ligë se apo be, ku është të lu, prej një pauzë shumë të madhe, ka bo një paracitje fantastike. Është interesant. Është interesant puna tina. Po. Thot, kjo është ajo që kjo ka rrit, tash, pa ju të aja pjesa psikologike, motivime që e pasioni që ka fut mrena, për mrena, do dhe me natyrën e ti që ka fut pasion shumë të madhe, ka fut shumë besin të madhe. Trener është interesant edhe një fakt tjetër. Yasir Asani më herët pra ka luajtur në superiore në Shqipërisë për 4 vite. Partizan ka luajtur 2017-2021. Është interesant që ka treguar parashitje të mira, por që nuk është përfshirë te kombëtarja QCZ. Ajo përfshi digon moshën tash është 28 vjeç. Po, 28. Edhe, sa kohë ju ka desh më spëmë? Po, edhe është drejt transferimit në La Liga në Spanjolle, ne kishim ekskluziv këtë lajmë para 2 dedesh në pasditën sportive këtu në Radio Duka Gjini, ai pritet me u transferu të Las Palmas në La Liga në Spanjolle. Pra, po e shohëm që edhe atje ka qenë dire diku kjo situata ku nuk i kam vrejt futbolist që u kanë hymë punë, me kohë, por e pa një gjëtë të tilë tek ma punë. Kjo është merit ekskluzive e Silvinjës. E Silvinjës. Po, do të se... Pajtona mi u, dhe Yasir Asani kam pas ato, po. E a tjetërën e tjetërën kam pas ato, po si kam vrejt. Pra, gjithë këto prurje, kjo është merita Selvinës. Merita Selvinës, sepse ka ditë që apo dënë,
me fut komtare, me ndru komtare, e ka dit, e ka post kjar që apodon. Edhe mënyrën se, edhe ka zgjedhe elementet lojtar me asi karakteristika që lojtar, porim lojtar, til, si kurse, ja se rasonit tash, apo ne që kem zhegruven, po. Tash pa hynë ato problematika që kanë do. Të fundit, po. Unë po flasë, lojtar, me sisi tila, individuale, apo që kem post orbër zenelin, kur ka qenë, në top i cili kemi prit shumë prej tina, por nuk ka bujt me dhona to. Lojtar til, që kanë, që ta bujt diferenci një me një, këta e në lojtar cilët versohet ma shumë të imbut. Se cilë ekipi, cilë këto elemente është gjithmonë favor. E vërtet. Apëtan. E, për ata shuri Shqipëria nuk ka dita sa jo, kur me vlesu këta. U shfrigu me dollë prej ati sistemit, prej asoj filozofie, po. Bas që vish musë tumë, vish lojtar që i vrapojnë që i bërë. Nuk ka asin. E kjo ka ditë, ka dit ashmir, ka ashmir me kriju një loj ekuilibri edhe lojtarëve që vrapojnë, lojtarëve që punojnë shumë, të mbrojtjes të fortë,